Janë 25 gra nga të gjitha trojit shqiptare, kontributin e të cilave, Iliriana Basha me FM Fest e celebron për mes një ekspozite dhe albumi të katalogizuar në Arturbina për bri imazheve të tyre, Iris Canaj, Xhemazi Rizvani dhe Alba Loxha kanë përgatitur biografit ku i prezentojnë. Do t'ju përmend një fjalë të Zaha Haditit, arkitektes të famshme. Kur mori çmimin Pritzker, i thanë, që je para grua arkitekte që po merë këtë çmim. Dhe ajo tha, nuk jam grua arkitekte, po jam një arkitekte. Dhe unë mendoj që duke afirmuar vetën në profesion, nuk ka nevoj që të shtohet ajo femër për të bërë dalimin, por në qofë se je ti me të vërtet i zoti, fjala jote të peshon. Mes 19 grave nga Shqipëria, arkitektja dhe pedagogja njohur Vera Bushati nënvizon mesazhin e përçimit të dashurisë dhe dijeve tek breziri. Mua më ka ndjekur gjatë gjithë punës time si pedagoge përfshirja e të rinjve brenda punës time shkencore. Mendoj që deri tash i kam pasur rezultat. Gëzoj respektin, gëzoj dashurinë e tyre dhe unë jam shumë e lumtur që jam me ta. Kujton kohën e studimeve ku në bankat e shkollës ishin një grusht arkitektesh vajza dhe tregon me entuziazëm për studentët e reja që zgjedhin të vijojnë sot këtë profesion fisnik. Kurse sot që hyn auditor, pjesa më e madhe janë vajza. Janë më të devotshme, janë shumë të motivuara. Për brezineri ajo njihet si gjyshja e ledrit, por Naxhi Buçinca i përket gjeneratave të para të mësuesve në Maltëzi e Kosovë. E angazhuar me aktivizëm, ajo vetë ka mundësuar përmes shoqatës e saj arsimimin e mbi 1000 vajzave shqiptare. Na që jena ma të vetëdijshme, do të me ditë me punu me gratë që i kemi të mbyllu në shtëpi. Nga Kosova janë 15 gratë të sukseshme, e hishmja Drita Begolli profesor artiste shqiptare, që me sfidave ja ka dalë të jetë një model frymëzimi edhe për studentët e saj. Gruaja shqiptare është gruaja cila nuk i ka arritur gjërat tash lehtë, i ka arritur tull mbi tull, do më thonë shtres mbi shtres. Dhe gratë tona janë gratë të cilat meritojnë çdo lavdat, mendoj që janë gratë më të fuqishme në botë. Këngëtarja e njohur Shpres Sagashi është padyshim qershia ambitor të kësaj feste dedikuar gruas. Sa harbi, jam shumë e lumtur. Kur e shoh Tiranën, një metropol, kur e shoh që po lulon. Një mesazh nga një artiste arrir për artistet gra të reja, besoj se do ju vinte ndihmë. Pun vetëm pun, ta dojnë punën cilën e kryjnë, ta dojnë me sinqeritet, nëse duan atë punë, atëherë ti përkushtohen edhe të punojnë shumë. Familja tregojnë të gratë të përzihdhura si personalitete të trojeve shqiptare, duhet të jetë baza për të mbështetur një vajzë në rrugtimin e saj, por edhe në sfidat e jetës. Unë mendoj që shtytse kryesore është familja. Familja është institucioni më i fuqishëm dhe mendoj që familja është kombi. La jemi popull patriarkal, patri është ai Zoti. Mirë po ka dalë, Zotin mund të ulim e të bahem të dy zbashku të bahem një zotëkor që të kemi një familje të kohë. Ky takim i FM Fest erdhi me një sër mesazhe sensibilizuese për arsimimin e vajzave, peshën e të qenit grua dhe impaktin vendimtar në një shoqëri të edukimit që bëjnë nënat shqiptare.